Zotëri, sa ko keni rënë? I lutëm e më. Unë gjithë morën. Si ju duke në të rënë? E që diqë me jashtë zakonisht, më është më në rralë që të mledhëm të me i kohë që ka dhe pika tjera. Si pas ju është cire shkako i këture rralëve të vazhdueshme? Shpërtelisht du t'jenë më të avancuar. Ndikon kjo skadimja fatit për faljen për amnistin? Edhe ndikon. Edhe ndikon. Ju, qëfar praktike do të bëni sot? Ja, pa ishim rralë tu. Që... Po, po. Keni debit? Po. Sa? Në masën 500 lek. Po ju zotëri, sa ko keni që prisë? Për me i pagu dritët bre januarin. Rave male. Ku me shku? Ka me me shku. Po ju zotëri? Unë e kam një gjovë, 2008-ën edhe nuk po avajgjem rrugë zhidhje me ta. Ajo është mu kontraband, dhe më thënë, gabimisht ka ardhën. Fatura, e të ashtë i të mu shetë me pagu. Për i sa kohë është prisin rrave? Vëlloj që gjithë sot e vërdalë vim këmë, që ka që ditë, shpesë më zotë. Asë një gjopë shkëm pas tjetër, gjithë e libreset i kam këtu, që ti kam... Zë tre. Paku me 2009-ta. Ku ke libreset? Tu nuk delë sistem. Që ke e shteti së qëmë? Në gjopën të zita. Që në shtatë. Që ke që me thonë, jo. Që ke e shtatë. Që edhe numri që presit, për jo së shtatë. Për jo zë tre. Po si kështë të rria, 2011 e pagu me komplet, nuk delë sistem fare. Shko hapë gjyqët, gjyqët mas 3 vjetë, që kja është dhe më hanë me të li për kocke, me të knaqë. Sa ko është prisin në rralë? O, që është në 7 mjesit janë, shto? I shala në 7 darkës më rrejmë të shpija. Po shku këtu, po shku më nesër. Zonjë, zonjë për shëndete, për sa ko është prisin? Jem e këta, që di orë? Jemi bashkë me këtë zëtri. Jemi këve këta, gjithashtu, për qatë gjopë, se dhe mi vërdalëshin. Edhe është mu gabimisht të gjirobë. Ne jemi shumë shqetsuar, kemi pagu, dhe nuk kanë full sistem. Kërkojnë prapë për të pagu, ja ku është libresa, vullat, firmat, dhe nuk kanë full sistem. Kemi 3 ditë që kërkojmë, ankesa, kërkesa, asë një nuk pranon. Na përcjellin me gënjështra, duke thonë që janë full sistem, nuk kanë full faktikisht. Nuk është vetë në imja, është edhe vlajtë, po gjithashtu. O zëtëri, që se ka mundësi me zhjith në i punë këtu, që më strim 3 ditë në rralë me arë këtu lekt, jo sujtë marin masa për nërsh, më zvinje kush më këku logaritena. Kam 3 ditë, 170, 180 rralë a më prit këtu. 80 vjetë i kam e 80 orë më prit këtu, më zvinje kush ma. I fe banë ka, i fe banë ka këtu. I kam pa gjithë 2010-ën. Edhe nuk figurojnë të qesi fare. Shifë edhe, shifë, lëzoj. Anjon, shifë banë. Në 2010 një pagull, nuk dalën të qesi. Ta e këtune, na selëm i vërdal. Zotëri, sa vëmë bërruat punë, sa kohë ju pritën? Di orë, më në qaj, në lytën meqë. Në lytën meqë, zotëri. E në pare me pagujtë me në rratë.